1.800 doza të vaksinës kundër koronavirusit të AstraZeneca pritet të vi në Kosovë në muajt në vijem. Mekanizmi COVAX ka njëftuar të martën se Kosova do të jetë në mesin e më shumë se 130 shteteve, që do të marrin dozat të vaksinës në periudat të ndryshme deri në muajnë maj të këti viti, ku përfituese në raundin e partë të kësa shpërndarje është edhe vendi ynë. Ky alokim i rëndit të parë përshkruan shpërndarjen e 237 milion dozave të vaksinës AstraZeneca, e cila do të përditësohet deri në fund të javës, ku do të sigurohen afatet kohore për furnizimin e këtyre dozave, të ndara në periudhën shkurt mars dhe periudhën prill-maj. Kovaks ka thënë se ndarja në këto dy periudha kohore është bërë sipas disa kushteve dhe faktorëve. Këtu a fate kohore varë nga një sër faktorësh, përfshirë regulatorin komtar, kërkesat, disponu e shmëria e furnizimit dhe përmbusha kriterëve të tjera të tila si vendosja vleshme komtare dhe planet e vaksinimit, marveshe e dëmshërblimit dhe përgjësis, eksportin dhe importin. Derisa Kosova mbetit i vetëmi vend në rajon që nuk arritur të siguroj vaksinën, rastet e reja me të infektuar përvazhojnë të regjistrohen gjdo ditë. Gjatë 24 orve të fundit u registruan edhe 488 raste të reja, kurse 8 persona nuk arritën të imbjetojnë këti viruse. Në numrat të rashifror arrin edhe të shëruarit nga ky virus, ku brenda 24 orve janë shëruar 270 persona.